A kall edhe lodhje. Edhe për sa kohë kanë zgjatur? 2-3 muaj, 2 muaj. Këto ishin simptomat e para të kjo 28 vjeçare, por pa e ditur që ishin të tuberkulozit. Pacientja që nuk e kishte menduar kur që do të diagnostifikohet me këtë smundje ngjitse, po trajtohet në pulmologji, tash e dy javë. Një herë kur e kom marrë vesh, mu ka duk adem si një tabu se me pas një të vecini smundje ngjitse mas pari, për rritin për familjen thash edhe një herë. E karshi kësaj smundjeje vazhdojnë ende edhe paragjykimet. Edhe halo ato paragjykimet e këtu në shoqni, tani tu brengosë edhe për rritin. Mjekët thonë se tuberkulozi që po prek disa grup mosha ka tendencë të rritjes së rasteve. Nga fillimi vitit, këtu kërkuan trajtim 27 qytetarë. Vitin 2021 është vrejtër edhe një fluks edhe ka zbrit në mosha edhe matreja, po që ka prek edhe fëmi. Ata apelojnë për mos neglizhim të shenjave të sëmundjes. Një kol e zgjatur, që ka mundësi me qenën edhe kolë dhe me gjakë, temperatura djersitja sidomos natën me temperaturë dhe ethe, lodhja, humbja peshës. Si pas Hoxhës, incidenca e të BC-s në Kosovë është më e larta në rajon, derisa sfidë mbetët një hapsirë më e madhe, spitalore për të raste.